Pas të reqes edhe përmbylljes misionit në Afganistan, ne u angazhuam se do të vazhdojmë të rritim pjesëmarrjen tonë në misione dhe operacionet NATO-s dhe ato ndërkombëtare në përgjithësi. Dhe ky është rasti, ne po materializojmë shtimin e prezencës tonë në KFOR, për herë të parë çojmë në këtë mision, misioni KFOR 1, një kontingjent. Një kontingjent special, të veçant, të djeme dhe vajzave më të mirë që ne kemi forcat e armëtosura. Në këto dit të sfiduara të paqes dhe siguris globale, kjo e shton dy fish, e rrit vëmëndjen, por dhe përgjeshmërin e se cilit prej nesh, e se cilit prej jush, për të shërbyer me profesionalizm, me disiplinë ushtarake, me dignitet, në respektim të kodit të etikës dhe të vlerave të aleancës sonë. Asnjë inch i kësaj aleance nuk mund preket, sepse NATO është aleanca më e fuqishme ushtarake dhe politike në botë. Kështu që puna juaj atje do doja ta shikoni çdo ditë si një kontribut për paqen edhe sigurinë globale, si një kontribut për lirinë e qytetarëve tanë, e qytetarëve të botës, e qytetarëve të rajonit, sepse në 48 orët e fundit normaliteti, si që tha sekretari i përgjithshëm Stoltenberg, ka ndryshuar, jemi një normalitet të ri. Pra, në mënyrë të njanshme, një fuqi si Rusia, hoqi dorë nga parimet që mbanin si shtyllë arendin botror dhe riktheu historinë pas në kohën e sferave të influencës, edhe të pushtimit të një shteti më të dobët nga një shtet më i fuqishëm. Ndaj, ne duhet të jemi të vëmendshëm, duhet të jemi vigjilent, duhet të jemi me dinjitet për krah aleatëve tanë, e siç e tha komandanti i kontingjentit, ta bëjmë flamurin ton të valvitet krenar krahas flamurëve të tjerë të aleancës. Sigurisht që misionet të tilla kanë përjetime dhe vështirësi specifike, të cilat arriten edhe më tej dhe bëhen sfiduese edhe për shkak të situatës relativisht akoma pandemike. Por aktualisht e veçanta përfaktuese është situata shumë e turbut e sigurisë që po zhvillohet dhe po precipiton në përshkallëzime të tëra të rrezikshme dhe kërcënuese në krahun lindor të aleancës. Sikurse jeni në dieni, dje Rusia fillon një operacion ushtarak pushtues në Ukrainë të paprecedent në Europë që pas mbarimit të luftës së dytë botërore. Siguria globale është më shumë se kur ndonjëherë kërcënuar dhe e rrezikuar. Rajoni dhe vendi ynë nuk janë imun ndaj këtyre veprimeve të Rusisë. Në këto situata të nxehta, ju do të jeni atje për një qëllim të madh, që bëhet edhe më kuptim plot dhe domethënës, për sigurinë, lirinë, paqen, për të shërbyer aleancës, për të shërbyer vendit tonë.